Gjithashtu ka ardhur hadith të nderuar xhemat, hadithin që ka nxjerrë Imam Ahmedi nga Aisha radhiyallahu anha se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadith: "Inna Ibrahima hina ulqiya fi an-nar lam takun dabbatun illa tutfi'u anhu an-nara ghayra al-wazagh kana yanfukhu ala Ibrahim fa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi qatlihi." Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e kanë gjujt në zjarr Ibrahimin alaihi salatu wasalam, asnjë kafsh Nuk ka mbet veç se ka fry tu tentu ta nalë zjarmin Përveç, ha, përveç kësaj hardhucës të vogël, zhapi, i cili i thojnë Përveç zhapinit i cili ka fry m'u kall ala ma i madh Andaj ka thonë pejgamberi alejhi salatu selam, kur ta shifni mytne Apo, andaj është suneti i pejgamberit alejhi salatu selam nëse shpia Kur del, domethonë kjo hardhuca e vogël, ki zhapini, është me myt Pse, ki ka thonë, fryn zjarmin ta kall ala ma shumë Apo, kafsh, kafsh e poshtër. Pa ka thënë alejhi salatu selam, mytne. Vrat, nëse i ka dalë kundër, edhe pse, edhe pse çfarë? Ato kafshë kanë fry të nderum xhemat për me, për me e nal. A mundën me e nal? Jo. Nëse pas thanë Allahu ja naru, e ki djeg. Ama kanë dash me kallzu secila kafshë ka. Andaj edhe na shpesh herë plot prej njerëz thotë, po çka ban bo gjo ti me duat e tua, ai tjetri me kurgjo s'bojna. Hiç asnjë milimetër. Apo, çka më na na për banorët e Gazës të nderum xhemat? Kurgjo. Ama është veç një sen, apo? Është një sen, mos e harroni. Përpara Zotit xhelle xhelaluhu me thonë, o Allah, unë jam kon ka këto. A dhe kjo punë e madhe të nderum xhemat. Ne thotë, po çka ban be, ti kurgjo s'un ban. Po pse na, çaq budallë janë ti me të kallzu që na s'un ban, po na hiç s'un bana kurgjo. A folëm na pram për gjeopolitikanët tonë të çajtoreve? A folëm na për gjithologët e çajtoreve tona, që i dinë krejt apo jo i ra jo s'i ra. Na e dim se këti kurgjo përveç status Facebooki kurgjo nuk ka ajo. E njëri thot, e ju që i bani dua non stop për banorët e Gazës çka ju nimoni, kurgjo s'nimojna. Kurgjo s'nimojna. Mirë po, a ka me na vet Allahu gjë? Ti ka keve? Ka keve? Fima kuntum, thot Allahu subhanahu wa taala. Ju ka jeni kan? Dëshmoja Allahit veç ki kan ka musliman. Po unë s'kam kurgjo n'dorë. Ama o Zot, unë jam kan ka musliman. A më mjafton kaq? Unë s'kam kurgjo n'dorë, çka të baj unë për ata? Ama ka me na vet Allahu subhanahu wa ti ka keve? Ka keve? Unë jam ka musliman. Allahu nimoft muslimanëve ja rabbel alemin. Dhe jemi nga për njerëzimin civil që mos të dëmtohen. Edhe jemi kundër zullumqarëve. Do të m'i kallzu Zotit madh. Njëri thot, po ti kurgjo s'un ban? Kurgjo s'un ban? A dhe ki zhapini, a ka mujt me, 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 me fry zjarmin? Jo. Ama zhapin. A, a ka ka thonë islam, veç që ki ka munu, apo? Andaj, a e keni pa dhe i gërditshëm, a? E keni pa kur del? I gërditshëm, a? I gërditshëm, pse? Se se është kafshë të cilën e ka nënçmu Allahu subhanahu wa taala. Andaj.